Për problemeve që unë kam has, nuk e di pse, do më thonë, po shumë raste kam pas unë, është dëshira e rinis për të kalun vetë vrasje. Për Zotin, mëse që ka pas rastje, drejnë dytë natës, drejnë tretë natës duke u morë me njërës që kishin probleme tila. Do të thoshtë i përshtu duhet të të i pajtë, dhe u thoi dhe njëmi për shemët, e kom ble altin, tha, altin, pistoletën. Tha, sa e ke ble? Tha, e kom ble 400 euro, tha. Tha, shpo, pse e ke ble? Tha, s'ka kuptim më jeta për mu. Pa për Zotin e më kam pas shumë raste. Edhe më që diqme është se nuk jam rini e Shqipëris, jam rini ose e Kosovës, ose e Maqedonis, ose rini e perëndimit, e diasporës. Pse? Se s'po e kapa i do të esencën dhe sensin e jetës. A i thot, përse? Gjithë kjo lodhi, gjithë kjo mundim, pastaj do të desë, po pastaj, do të lejtë fëmijë, po fëmijët e mi, po i njëti më abet, po i njëti më abet, po i njëti më abet, dhe jetë a pa kuptim. Tërkohë që i thot, këtë prindu nga se ka, pasë që këtë ove parave vetët, ti menon se këmë shkutu, e tjere tjere, duhet më umor me këta njërës, dikush duhet me edhe me këta njërës. Dhe ilaqin më të mirë, ilaqin më të mirë e jep feja dhe besimi. Pse? Sepse feja dhe besimi t'je përgjigje për shumë gjona që dikush tjetër s'ta jep të përgjigjen. Shëjtë një zotni, nëse ke bo me me vra vetën, më skujto se ke për shpëtu. Për kunda zi, njëzit kam për të vujt, ti ke për ta vujt, pa edhe në botën tjetër ke për ta vujt këtë punë. Sepse feja me sasën thonë, kush e vret vetën në këtë botë me diçka, me atë gjë do të futet në xhehenem dhe do të ndëshkojë veten e tij përjetësisht në xhehenem, Zoti më ruaj. Kush e mbyt veten e tij me helm, ai helm do t'i jepet në xhehenem. Kush e mbyt veten e tij me thik, ajo thik do t'i jepet në xhehenem. Kush e mbyt veten e tij me pistolet si puna këtij që ishte me allti, ajo do t'i jepet në xhehenem, e aty do të kalojë gjithë kohën Zoti më ruaj. Do të dënohet, pastaj do të dënohet, pastaj do të dënohet. Çfarë fitova si gjë fitova? Problem shumë i madh. Kush është zgjidhja? Feja dhe besimi. Feja dhe besimi, lidhja me Zotin, lidhja me ahiretin. Orë Zotni, sa do të zgjasi kjo botë, sa do të zgjasi? Ta shtymë në burg 300 vjeçar, pse pastaj do të kalojmë në ahiret. Ka më 300 vjeçar sot? S'ka. Thuhet se Nuh alayhis salam pa një plak që po çante fëmin e vet. I thoi nonë, tha, sa të ka vdek? Sa ishte fëmija që kishte ndruar jetë? Ta ka ndruar jetë 400 vjeç, tha. Po qajtë e plaka se i kështë ndru jetë fëmija 400 vjeqë. I tha ojë nëmë dhe mësaj se do të vi një kohë ta që do të ketë njërë si jetën 400 vjeqë. Ka në si jetën sot 400 vjeqë s'ka. Kohë në nëmë ka në jetu i mje sa vjetë njërësë. Kështë që kjo botë ka i fund, kështë që nuk është gjithë shka kjo botë, po ti në këtë botë je në sprovë. Kështë që mos e vullos vetën tatën saj të kësaj sprove që të ngëndonë.